balkonin dhe grila. Faleminderit. Faleminderit. E shkatrum këtë vet. Faleminderit. O meriton. Ha. Ha, si. Roza. Fillim hop. Pa se tronditje pa tronditje. Ai mirë. Una roza blu. Faleminderit zemrat e mia, ju dua shumë. Ju dua shumë, faleminderit. Ora lini po e bëni çka do të më bëni, më tërmend tash me vit. Pash ajo çu do. Zemrat, ma gjen ja shumë. E, ma gjen ja shumë direkt apo. Po, na chat i fusit. Nuk kemi nga